kam kënaqësin të ftoj para jush liderin historik të Partisë Demokratike, kryetarin e Partisë Demokratike, zotin Sali Berisha. Si që është tradita në emër tuaj, do të falëroj nga zemra mikun e shquar të Partisë Demokratike, timin dhe të Shqipërisë, të nderuarin deputet të Forca Italia, Alessandro Batilocchio, kryetar i Komisionit të Sigurisë në Parlamentin Italian, zonjen Enrica Mazzetti, deputete e Forca Italia. Ardhja juaj sot në këtë kuvend është dëshmi e vazhdimit të lidhjeve midis dy forcave politike që kanë transformuar më shumë Gadishujt e Apenineve dhe të Ballkanit, midis Forca Italia dhe Partisë Demokratike. Miqësi dhe bashkëpunim që nis që në ditë të para të themelimit të Forca Italia nga i pavdekshmi Silvio Berlusconi dhe vazhdon sot e do vazhdoj gjithnjë. Faleminderit për praninë tuaj në kuvendin tonë. Të dashur delegate dhe delegat të kuvendit kombëtar të Partisë Demokratike, të dashur drejtues, antar, demokrat e demokrat, mbështetës të Partisë Demokratike kudo që jeni sot, të dashur qytetar dhe qytetare shqiptar, të dashur miq, jemi në mbyllje të vitit 2023. Fundi i vitit është gjithmonë kohë reflektimi, por sot ju ftoj të bëjmë një reflektim pak më të thellë, sepse ky fund viti shënon mbylljen e një dekade që qeverisemi nga rilindja. Një dekade nga më të zezat në historinë e Shqipërisë, një dekade në të cilën humbëm votën e lirë. Jemi duke ndjekur si diktaturën komuniste është konfiskuar, të drejtat kushtetuese të opozitës mohohen dhe një plagë vjetër u rihap sërish, u rikthyen burgosjet politike të opozitës. Në këtë dekadë, parlamenti u shndruar në një karikaturë, një parlament ku opozita në një grupë shteti brenda shtetit humbet të drejtat e saj kushtetuese, ku në seancat e tij garda bëhet bodyguardi e qeveritarëve, ku buxheti shqiptarëve kalohet në 4 minuta. Në këtë dekadë u rikthye monizmi. Sot ai që qeveris ka edhe më shumë pushtet se diktatori komunist, se diktatori fundit komunist shqiptar Ramiz Alia. Sot shqiptarët kanë më pak para se 10 vite më parë, ndërkohë që në një ekonomi tregu funksionale
dhe jo droge dhe oligarkësh, qytetarët duhet të jenë më të pasur vit pas viti. Po pse nuk ndodh kjo? Sepse kjo ishte dekada e vjedhjeve të shekullit. Qindra milion euro u vodhe nga Edi Rama Erion Veliaj me incinerator. Qindra milion euro u vodhe nga Edi Rama Beqaj me sterilizimin, check-upin dhe PPP-t e tjera në shtetësi. Qindra milion euro u vodhen me tendra sekrete nga Edi Rama dhe zyrtarët e tij. Miliarda tjera euro janë bërë gati të vidhen në portin e Durrësit nga Edi Rama dhe Alibabat e tij me projektet e tjera. Vjedhje, abuzime dhe vetëm abuzime dhe vjedhje në dekadën e varfrimit të shqiptarve. Zonja dhe zotri, kombi ynë është një kombi i gjatë. Në gjatësinë e tij shqiptarët kanë kaluar shumë vështërsi, sulme nga armiq barbar, pushtime, genocide, coptime, diktatura nga më të egrat. Për hir të zvërtetës, armiqtë e Shqipërisë kanë qenë të shumtë dhe të ndryshëm. Por unë, me shumë dhimbje, ju ftoj ju, kur të mos harrojmë, se ekziston një lloj armiku, soi cilit është më mizori në historinë e kombit ton, armiku i pafalshëm për shqiptarët. Ky armik është më i ligu i shqiptarëve, është armiku shqipfols. Kemi patur disa prej tyre, por 10 vitë të fundit në listën e armiqve shqipfols, ku deri më vonë i fundit ishte ai Enver Hoxhës, është shtuar një emër tjetër, është shtuar emri Edi Ramës. Ky armik i ri, në raport me qenjen kombëtare, rënimin e saj, te kalon çdo armik tjetër shqipfols para tij. Enver Hoxha, luftën e shqiptarëve për liri dhe dignitet kombëtar, e shndroi në luftë civile për karrigën e tij dhe vendosi diktaturën më staliniste. U provua kasapi më i egër i shqiptarëve, kurse Edi Rama, pinjolli i gjelatit Kristaq Rama, që në gusht të vitit 1998 firmosi varjen litar të poetit disident Avzinela, në 10 vitet e fundit u grabiti shqiptarëve atë që në shekuj u kishte munguar. Arritjet e tyre më të mëdha pas pavarësisë në rrugën e lirisë, ju grabiti pluralizmin, e vërtet, ju grabiti demokracinë. Në dallim nga Enver Hoxha, që shpalli luftën e klasave si forcë lvizëse të shoqërisë, Edi Rama vendosi pushtetin e zi të bandave, trafiqeve kriminale, si forcë lvizëse, si faktor përcaktues në vendimarrje, në çdo nivel, në çdo rrugë, në parlament, në qeveri, në gjykata, në prokurori dhe kudo në këtë vend. Përsëri, në dallim nga Enver Hoxha, ky nuk ndaloi lvizjen e lirë të shqiptarëve në botë, por shfrytëzoi lvizjen e lirë për të realizuar genocidin më të madh ndaj kombit ton në tërë historinë e tij, duke krijuar kushte të qëllimshme për largimin nga vendbanimet e tyre të mbi 35% të shqiptarëve dhe duke vrarë shpresën e mbjellë dëshpërim anë kanë këti vendi. Edi Rama, një lloj si Enver Hoxha, që tradhtoi dhe shiti Kosovën martire, është sot një pashiq i dytë për shqiptarët, por jo në Beograd, në Tiranë. Kush është Edi Rama në të vërtetë? Pse i urren ai shqiptarët? Pse i vjedhaj ata ditë e natë? Për të kuptuar këtë, duhet të kujtojmë pak vitin 1990. Vitin kur Shqipëria u ngrit kundër diktaturës komuniste.
Jack Goldstone është një nga studiosët amerikanë më të shquar të revolucioneve. Ai ka studiuar ndër të tjera edhe revolucionin antikomunist shqiptar të viteve 90. Sipas tij, sfida më e madhe një revolucioni vjen disa dekada pasi ai ka ndodhur. Kjo sfidë ndodh kur përfituesit e regjimit të vjetër, thot Goldstone, organizohen dhe tentojnë një kundrevolucion, një revansh të fundit për të rikthyer diktaturën përsëri mbi popullin e tyre. 10 vitet e fundit është pikrisht kjo që ka ndodhur në Shqipëri. Kjo ka qenë dekada e hakmarrjes Edi Rams, para pasardhësit të Blokmen dhe Hoxhis ndaj shqiptarëve. Të dashur miq, ne shemëm një diktaturë në vitet 90 me një revolucion demokratik. Ne realizuam të paimagjinueshmen për shqiptar, realizuam pluralizmin. Me në fund Shqipëria kishte shumë parti, kishte opozitë, realizuam zgjedhjet lira, u antarësuam në Këshillin e Evropës, liberalizuam vizat, u antarësuam në NATO, morëm rekomandimin për statusin e vendit kandidat. Këto ishin të gjitha frutet një revolucionit të bazuar në ëndrrën ta bëjmë Shqipërinë si gjithë Evropa, në ëndrrën e një Shqipërie të lirë dhe demokratike. Dhe vërtet, miq, shqiptarët fituan shumë ato vite, por mbi të gjitha, për të parën herë, shqiptarët arritën të jenë, ndonëse në dy shtetet pavarura, një kombi lirë. Rriteshim në popullsi, por dhe në të ardhura personale vit pas viti, nga gremine kombeve me të ardhura ndër më të ultat në botë. U ngritëm si Feniksi në një kuantum lip të vërtet në grupin e kombeve me të ardhura të mesme dhe të larta. Por, si që thot Goldstein, mbas një periudhe fitore revolucionare, vjen gjithmonë një kundër përgjigje diktaturës së vjetër, dhe kjo kundër përgjigje diktaturës erdi me emrin rilindje, në të vërtet vdekja e demokracisë, e bazuar si që shpallë në krye të herës, si aleancë e qelpsirave të kombit, me në krye një armik shqipfolës me emrin Edvin Krystaq Rama, i cili dëmet që i ka bërë Shqipërisë në 10 vite, fare për renditet fare mirë, fill pas Enverhors në listë e armiqve shqipfolës në tegër të historisë sonë kombëtare. Të dashur qytetarë dhe qytetare, ju lutem, të gjithve, imagjinoni për një moment, imagjinoni një kombë që në tonë në krim dhe drogë, duke nisur nga kryeministri Gjertek polici thjeshtë. Imagjinoni një kombë ku bandat vrasit serial lëshohen nga burgu dhe mbrohen nga policia që të vjedhin zgjedhjet e filmuara gjitha kjo në video. Imagjinoni një kombë ku para zgjedhjeve kodi zgjedhor shpallet nga kreu i Meduzës si kinezri, dhe ku votat nga frika terrori dhe blerja masive vdesin pa hyrë në kuti. Imagjinoni një kombë ku partisë më të madhe opozitare i vidhet logoja, i caktohet kryetari, i mohohet përdorimi emrit në fletë dhe votimit. Imagjinoni një kombë ku pasuritë më të mëdha publike, portet, brigjet, dorëzohen qeveritarëve dhe bandave të krimit të organizuar si lavatriçe e pastrimit parash. Imagjinoni një kombë ku zhduken miliarda euro, avullojnë pas një gjurbë, miliarda euro të kujt, absolutisht të tuaja qytetar. Ato euro janë djersa, janë lotët, janë gjaku, mundi juaj. Imagjinoni një kombë ku drejtësia nuk merr asnjë mas për gjithë këto krime,
por burgos politikan të opozitës, pas një provë, pas një fakt, por vetëm me urdhër politik. Imaginoni një komb që tokat e planifikuara për gjimnaze grabiten nga vetë kryeministri me pronar tjerë media shqiptar për ndërtuar pallate mediatike. Imaginoni një komb ku parlamenti undalon deputetëve të zgjedhin kryetarin e grupit. Imaginoni një komb në të cilin parlamenti nuk lejon komision hetimore apo propozime ligjesh për opozitën. Çfarë është ky komb? A është ky komb një fantazm, një fantazi në romanet e George Orwellit? Jo, kjo është Shqipëria e Edi Rams, kjo është Shqipëria e sotme, këtë 10 vjeçar, çdo arritje e shqiptarve përveç antarësimit në NATO, arritje të revolucionit antikomunist demokratik, një nga një u shpërbën, u shkatrua demokracia, u shkatrua pluralizmi, u shkatrua parlamentarizmi. A është rilindja pra një revansh i diktaturës? A ishte rilindja një komplot i pasardhëve të xhelatëve hoxhis për të marrë pushtetin dhe për sunduar mbi shqiptarët? Le t'i krahasojmë pak këto dy kohë. Në diktaturën hoxhis të zhvilloheshin votime, jo të lira, por çdo 4 vjet. Sot shqiptarët në fakt nuk votojnë më të lirë. Në diktaturën komuniste ishte një ligj për sekuestrim në pronave. Sot kemi ligjin e investitorve strategjik. Në diktaturën staliniste kishim sigurim në shtetit. Sot kemi patronazhistët dhe institucionet tjera të partisë shtetë. Në diktaturën më pashme kishim hetuesin famkeqe. Sot kemi skapin dhe gjukatë në partisë me grupet struktura kriminale dhe ish hetues diktaturës të cilën kundërshtim me ligjin zbatojnë vetëm urdhrat politike të partisë. E vetë një gjë që rilindi në Shqipëri pra, këto 10 vite, ishte dhe është diktatura. Por nëse donit kuptoni gjenjen e një kombi, çdo qytetar duhet të hedhë një sy parlamentit të tij. Dhe nëse në doni evidencë më të qartë se diktatura është rikthyer, përsëri theksoj, hidh një sy parlamentit të tij ton. Një nga projektet më të hershmit e Edi Rams, që kur mori pushtetin, ka qenë shkatrimi parlamentit. Sepse po shkatrove parlamentin, ke asgjësuar de facto pluralizmin politik, ke asgjësuar demokracin, ke zhdukur sovranitetin e brendshëm të kombit. Në vitin 2013, Edi Rama bëri puçin e parë ndaj parlamentit, ai e kriminalizoi atë, e mbushi me kriminel nga më ordiner dhe i veshi ata me kostumin e deputetit. Pas ligjit të dekriminalizimit, Edi Rama bëri puçin e dytë ndaj parlamentit, kësaj here në përpjekje për të krijuar aty opozitën e kontrolluar prej tij, opozitën fasadë. Ai mori peng kryetarin e opozitës, synoi krimin e pseudo-opozitës, një opozit karikaturë, dhe kishte planifikuar që me këtë kalp opozit të qeveristin në kurriz të shqiptarve dhe sidomos popullit opozitar, de facto t'i bënin së bashku gjëmen Shqipërisë dhe demokracisë shqiptare. Por edhe këtu Edi Rama dështoi së bashku ja thyen ëndrrën e bashkëqeverisjes me pseudo-opozit. A kishim kosto ne për këte? Sigurisht që po. Nga dita kur unë refuzova bashkëqeverisjen me Edi Ramën që mu propozua nga kryekshilltarët e Lulzim Bravës, unë u dezinjova non grata dhe sot kam një dhëndër të burgosur politik. Dhe tani çfarë mbeti? Çfarë mbeti Edi Ramës? Tregojmë në fund në sytë të gjithë botës se kush është në të vërtet ai. Vendosi të bëj parlamentit një grusht shteti brenda shtetit,
ti marë pushtetet që ati i jep kushtetuta. Të gjitha të drejtash kushtetuse që i jep opozita dhe 600.000 zgjedhësve që kanë votuar atë janë mohuar. Por ja dolem, shpëtuam opozitën, shpëtuam parlamentin, grupi ynë parlamentar dhe i përshtres deputet të grupit kudo që janë në këtë sallë dhe kudo që ndodhen, me përzbidje civile, e zhytin ilegalitet, parlament të krimit, parlament të diktaturës, parlament të narkoshtetit. Po kur opozitë si mohohet, çdo e drejt, e mundshme dhe nga kushtetuta. Kur garda kthehet në një polici kundër opozitës, kur buxheti vjetor votimi më rëndësishëm i vitit kalon në 4 minuta, kur kushtetuta ligji me supremin Republikës shkelet çdo ditë, a mund të quajmë një vend demokratik? A mund të quajmë një demokraci? A mund të quhet parlament i parlament? A mund të quhet Shqipëria Republikë Parlamentare? Përgjigja është vetëm një, si në rastin e zgjedhjeve, si në rastin e drejtësisë së kapur, si në rastin e sundimit të bandave, si në rastin e grushtit të shtetit, brenda shtetit, në Shqipëri është rikthyer diktatura, diktatura e bandave, e krimit, e drogës, ne do ta përmbysim atë. Demokrate, demokrate, mos zbidja civile, është betimi. Të dashur miq, përmendem, se vendi ynë ka patur armiq shqiptarë të rrezikshëm. Por të mos keqkuptohemi, historia e Shqipërisë nuk është historia e tradhtarëve, historia e Shqipërisë është historia e heronjve, e patriotëve, e njerëzve të ndershëm, e demokratëve, e punëtorëve, e anëtarëve. Për çdo tradhtar, për çdo pushtues, ka patur gjithmonë heroj shqiptar që ka shpëtuar Shqipërisë. Pushtimi nga prendoria me madhe e kohës, nxori Skënderbeu, diktatura komuniste me egre kos, sëllin vizjen studentore, prinsin e saj legendara zë Majdarin, Azet Djegjall. Edhe sot, narkoregjimi Edi Ramës do zgjojnë luan në fjetur të shqiptar. Pse i thash unë të fjalë? Sepse çdo shqiptar sot duhet të ndaj mendjen se kjo nuk është një betejë politike, kjo është një luftë për ekzistencën, për shpëtimin e kombit të Shqipërisë. Të dashur miq, ne nuk jemi kundër një partie, por kundër një partie shtet e zaptuar nga mafia shtetërore me rrezikshme e Europës në krye Edi Ramën, kundër atyre që 10 vite treguan se nuk duan pluralizmin, se nuk duan demokracinë, se nuk duan shqiptar. Jemi kundër armikut shqiptarës Edvin Kristaq Rama. Me vota i nuk ikën, sepse votën e lirë nuk e lejon, sepse po la pushtetin, a i përbalet me përgjegjësinë e krimeve të tij të tmerrshme ndaj shqiptarëve që u ka bërë këtë dekadë. Çfarë metet për të bërë pra në këto rrethana? Përgjigjen për këtë e kemi demonstruar në parlament. Aksion pa kthim, mos zbidje civile, aksion pa kthim, gjerë në fitore. ...23 vetë jemi në parlament, vetëm një muaj kemi, dhe me kaq veta e në
në kaq pak ko, me betejnë ton pak thim, mos binin civile, ne fituam dy beteja kyçe. Së pari, i çorëm maskën e dirams, e gjithë bota mësoj ditë e fundit, se Shqipëria, një vell antar i NATO-s, ka një kryeminister që ka bërë gru shteti brenda shtetit, se u mohon të drejtat kushtetuese deputetëve, se për shkak të megavjedhjeve dhe lidhjeve të tij të tmerrshme me krimin, nuk pranon kontrollin parlamentar, vetëm se ka tmerr nga hetimi i krimeve të tij. Mbar bota e pas Edi Rama është një kryeministër që kalon buxhetin e të gjithë buxhetin e shqiptarëve të gjithë vitit në 4 minuta, një kryeministër i cili fshihet propagandës, një lloj si bos kryesor të karteleve të drogës në Meksik apo Kolumbi apo vende të tjera. Por të dashur delegat, demokrat, qytetar dhe qytetare, mos prisni gjithçka nga deputetët e opozitës. Ne në parlament po mbrojmë të drejtat tona kushtetuese dhe të drejtat e 600.000 qytetarëve që kanë votuar kundër qeverisë. Por sot çdo shqiptar ka të drejtat të shkelura, është i gabitur nga qeveria, është i agresuar nga shteti. Prandaj përgjigje e çdo kujt duhet jetë aksion pakthim me mosbindje civile. Mithat Frashëri ka thënë se shpëtimi i Shqipërisë do vi me anë të vetës tonë. Unë sot nga këtë kuvend u bëj thirrje demokratëve, u bëj thirrje qytetarëve, aksion pakthim për votën e lirë të shqiptarëve, aksion pakthim ndaj armikut të identitetit tonë. Mos bindje civile për lirit tona, ne do fitojmë! Ju bëj thirrje të gjithë opozitarve, jo vetëm atyre demokrat, ne mund të jemi të ndryshëm, por Edi Rama është armiku juaj i përbashkët. Mos mendoni se Edi Rama rrëzohet me fjalime, deklarata apo me zgjedhje. Prandaj dhe ju ftoj të bashkoheni në aksionin pakthim me mosbindje civile për shpëtimin e demokracisë. Ne do fitojmë. U bëj thirrje qytetarëve dhe veçanërisht atyre pa parti. Pluralizmi politik është i juaj. Para e instiratorve që vjedhë Edi Rama, Erjon Velia, janë tuaja. Ato 1 milion shqiptarë që kanë ikur janë fëmijët, vëllezërit, motrat tuaja. Krimi që sundon ju kanos edhe ju, apo të dashurit tuaj. Heshtja juaj është aleati më i fortë i Edi Ramës dhe narkoregjimit të tij. Prandaj, thirrja ime për ju, për të ardhmen tuaj, të ngrihemi të gjithë në mosbindje civile, aksion pakthim, ne do fitojmë. Një thirrje të veçantë duhet t'i drejtoj nga kjo platformë në emër tuaj, të gjithë shqiptarëve në emigracion dhe diasporë. Roli juaj është jetik në këtë betejë vendimtare për fatet e Shqipërisë. Në vite ju keni sjell miliarda në Shqipëri. Dhe me gjithë këtë kontribut financiar që ju sillni, sot ju nuk keni të drejtat themelore kushtetuese, nuk keni të drejtën e votës. Ju jeni larguar nga Shqipëria, por nuk keni harruar vendin tuaj. Ju jeni shqiponjat që fluturojnë. Kur do bëhemi si Europa? Kur do të çohemi për të drejtat tona? Të sigurt jeni ju se në këtë betejë pakthim jemi ne që do bëhemi stand shembull për Europën, djemë dhe vajzat, burrat dhe gratë, të lirisë,
që në 32 vite përmbysën dy diktatura. Pyetje së drejtë, por çfarë do bëjmë pasi të fitojmë? E kemi thënë të do shpëtojmë Shqipërinë. Do shpëtojmë Shqipërinë duke rikthyer votën e lirë për çdo shqiptar. Ne kur? Kur nuk marrim pushtet tjetër përveç atij që buron nga vullneti i lirë i shqiptarëve. Por rikthimi i votës lirë ka si kusht të gjitha kushteve për mbysjen e diktaturës së bandave, të armikut të egër të votës së lirë Edi Rama, krimin e një qeverie teknike për përgatitjen e zgjedhjeve të lira për shqiptarët. Me rikthimin e votës së lirë të shqiptarëve, ne shpëtojmë demokracinë, rivendosim pluralizmin e vërtet politik. Do e shpëtojmë Shqipërinë duke vendosur kushtet utëshmërinë, shtetin ligjor, barazinë para ligjit të qytetarëve shqiptarë. Do shpëtojmë Shqipërinë duke asgjësuar krimin organizuar. Shqipëria nuk do të jetë më eksportuesi i rrezikshëm që kërcënon sigurinë të krimit, që kërcënon sigurinë e vendeve tjera, por partner dinjitos në luftën kundër tij. Do e shpëtojmë Shqipërinë duke luftuar me forcën e ligjit korrupsionin e të gjitha institucioneve, duke krijuar drejtësinë e pavarur në të cilën do të jenë të gjithë të barabartë para ligjit. Do e shpëtojmë Shqipërinë duke krijuar kushtet kalkuluara për ripopullimin, për rikthimin e shqiptarëve në Shqipëri. Do e shpëtojmë Shqipërinë duke rikthyer ëndrat shqiptarëve, duke rritur pagat, investuar fuqishëm në burimet njerëzore, arsim shtetësi, duke vendosur minimum jetik, duke u krijuar trive dhe trejave me shkollim dhe punësim, kushtet për ndërtuar në Shqipëri të ardhmen që meritojnë, duke ulur taksat, krijuar klimën më të përshtatshme se kur më parë për bizneset në qytetin dhe fshatat e vendit. Do e shpëtojmë Shqipërinë. Do e shpëtojmë Shqipërinë duke ndezur motor të reformave të thella të gjithanshme për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Ylli ynë polar sot është dhe do mbetet integrimi i plot i Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Zonja dhe zotri, Shqipëria kaloi një natë të gjatë 10 vjeçare, por dielli po lind përsëri për shqiptarët. Rrezet e para kanë lindur në parlament. Prandaj miq, sa më shpejt të hidhemi në aksion pakthim me mosbindje civile, të mbyllim këtë dekadë të errët dhe të shpëtojmë Shqipërinë. Demokratë, demokratë, kudo që jeni. Ne jemi sot burra dhe gra, djemë dhe vajza, guzimtar që fati na ka vendosur në një pozicion që jo çdo kujt i ipet shansin e jetë. Ne sot jemi në misionin e shpëtimit të Shqipërisë. Historia jonë në betejë pakthim është historia e zemhajdarit, e studentëve liberator. Këtu në sallë me ne janë burra dhe gra, që jo një, por sa e sa raste, u rëmbyen armë nga duart atyre që donin t'i shkrenin kundra nesh, apo që u vërsulen mbi tanke që ishin nisur drejt nesh. Ndaj dhe sot, krenar më shumë se kur misionin që historia, Shqipëria dhe kombi na besuan, të eci me guxim, besim plot, drejt fitores që meritojmë. Zoti do e ndihmoj dhe këtë herë Shqipërinë. Ne e duam shumë Shqipërinë. Ne do i dalim zot asaj. Do ta shpëtojmë atë. Rroft Partia Demokratike, rroft Shqipëria, fitore, fitore, betejë fitore.
çashka, po sa lëvisha, nuk vërtohet kurrë.